ketë një fokus të veçantë tek online. Ne me krenari mund të them që në 6 muajt e parë të 2026-ës, në këto 6 muaj që i kaluam, kemi shënuar rekordet jashtëzakonshme të shikueshmërisë online, të hyrshmërisë online. Edhe ky ritëm do të vazhdoj, të rritet çdo herë më shumë. Ajo për çka flasim tash është televizioni gazetarëve, media gazetarëve, ka marrë kuptim, është krejtësisht stabile edhe kur nisi ky emision, kur pash ty edhe Sarandën të e hapet, të bisedu me për. Në fakt fillova me mendu çka po kërkoj edhe unë këtu, ndoshta edhe unë ka qëndash sikur kushtrimi e Fidani. Mos me dalë sonte. Kushtrimit është do të më thonë, do të më shtu edhe një detaj shumë interesant që edhe kushtrimi e ka ditëlindjen sot. Edhe ja urojmë live nga studio e Pranver, ju urojmë shëndet të mirat në jetë. E kemi një video në fakt të kushtrimit. E ka dërgu një urim nga pushimet e tij. Ka ndo pak kohë dhe do ta ndjekim besoj pak më vonë, por çka po du me theksu është i përmendë këtë emisionet të rënë, por risia do të ketë. A do të ketë emisionet të reja, a do të ketë emra të rinj që do bashkohen familjes